Se kësu i bje që 4 vite, qëtysh debatin me një qëlim, ti mbyllësh gojën opozitës. Ne këtë nuk ta lejojmë, Gramos Ruçi. Ndaj, pezullo seancën, mblidh konferencës e kryetarve, mbani përgjësit, shqiptarët presin sot debatin. Dhe fakti që si u pëlqen ju, sepse është i javën, kur ka dalë raporti ose Beodirit, dhe raporti Këshillit të Europës, që fletë për dhunimin, shitblerjen e votës dhe përdorimin e grupeve kriminale, fakti që ju ndodhë ndërkohë që gjithë Shqipëria është në terrorin e bandave, nuk ju jep kur të drejtën të mbyllni gojën opozitës. Përkundrazi, sot dhe jo nesër, shqiptarët meritojnë debatin këtë sallë. Ndaj, ndërpres seancën, mblidh konferencën e kryetarëve, qytetarët meritojnë debatin, opozita është këtu për të bërë debat, jo për të bërë freskë këtu. Zoti Basha. Mund doli, Zoti Basha. Zoti Basha mund doli. Të lutem mund doli se do flasën. Zoti Basha do të vazhdoj unë, po... Atëre më lejoni të sqaroj që. Më lejoni të sqaroj që. Nuk ka asnjë atribut konferenca e kryetarëve, kur seanca, ju lutem, është e mbledhur për rendin e ditës. Propozohet një pro dhe një kundër, qoftë për futje, qoftë për nxjerrjen nga rendi i ditës. Sipas procedurave diskutuan tre kolegë, njëri ishte për të diskutuar tani, dy kolegët e tjerë përfaqësues grupeve parlamentare ishin për të diskutuar për javën tjetër. Sipas nerit përkatës, për të futur ose për të nxjerrë çështjet e caktuara nga rendi i ditës, u votua dhe nuk mund që konferenca kryetarëve, një kompetencë e ka seanca parlamentare ta marrë konferenca kryetarëve. Kjo çështje konsiderohet e mbyllur, kjo s'është mbyllje goje e opozitës. Do të isha dakord të konsiderohesh e tillë, në qoftë se unë do të hidhja në votim që të mos kishte diskutim. Po unë nuk bëra këtë që të mos ketë diskutim, po bëra, mora në shqyrtim kërkesën, diskutim të ketë, se është e drejtja seancës dhe asimja që të dëpres diskutimin, kjo çështje është kompetencë seancës, prandaj kjo çështje konsiderohet e mbyllur. Jo, s'ka më, Zoti Basha, ju lutem mos pushtoni foltoren, mos pushtoni foltoren se si pas regulores, ndëshkohesh dhe nuk duhet të anis seancën e parlamentit me ndëshkimin tuaj si deputet. Ju lutem, uluni Zoti Basha, Zoti Basha, uluni, ju lutem. Po plotësohet koha 2 minuta që ke pushtuar foltoren, do të marr masa, ulu. Atëre, për pushtim të foltores të tërheq vretje Zoti Basha sipas rregullores, 5 minuta pushim. 5 minuta pushim ka marrë seanca parlamentare shikues të lëvuar pas këtyre debateve ku